Për një arsye apo për një tjetër, nata e vitit të ri nuk u festua nga disa familja. Nuk qëndronte vetëm varfëria, por edhe problemet e tjera familjare që këto familje kaluan gjatë vitit 2020. Hane dhe Xhevahir Feza banojnë në lagjin Ferm në Cerrik. Kjo familje nuk mund të festojë vitin e ri pasi përveç varfërisë në muajin shtator, u godit edhe nga një fatkeqësi tjetër më e madhe. Pas divorcit që kishte bërë me bashkëshorten, djali i tyre i madh kaloi në depresion prej vitesh dhe i vetmi ngushëllimi i tij mbeti përdorimi i alkoolit. Trumboza i mori jetën në muajin shtator duke lënë nga pas vajzën e tij 10 vjeçare Emanuelën, me lot në sy dhe plot dëmshuri. Për humbjen e djalit, nëna e tij thotë se vitin e ri nuk e festoi. Goditja që mori nga humbja e djalit i preu të gjitha shpresat dhe gëzimin për të festuar natën e ndërimit të viteve. Pengu i saj vetëm mbetet mbesa jetime pa nën dhe baba, që kur ishte 7 muajshe, Emanuela u braktis nga nëna, edhe sot e kësaj dite ajo e ka peng rregullimin e mbesës. Nuk bëm vitrisë, s'kishim, që me me, unë i co pension marë, burin e kam pa punë, si që dini vetës, me kanache, mbledh kanache, nuk kam, vetëm, ja, i pension, invalide kam edhe pensionin. Ne ndi djali edhe mala gocën, 10 vjeqë, dhe kam rritër unë, kam rritë gocën që në moshën, 7 mujshë. Unë kërkoj që të ndimojnë gocën, vetëm te kërkoj se jeta i një me u pa, vetëm të ma ndimojnë gocën, se jam sot, jam nesër, jam me smunë. Edhe bashkëshorti Xhevahiri shpreh të njëjtat shqetësime, ai është vetë punësuar, duke mbledhur kanace në përkazane dhe me parat që nxjerr, mban veten dhe familjen e tij. Para disa vitesh Xhevahiri punonte në bashkinë e qytetit, por politika e asaj kohe ja hoqi pa asnjë arsye nga puna. Prej vitesh ai e vuan këtë padrejtësi. Të gjitha institucionet i kanë mbyllur derën dhe nuk e punsojnë qoftë edhe për të bërë ndonjë punë të rëndomt sa për të mbajtur veten. Pa e kishe të gjitha, pite. Nga cikleti gocës, pite. Nga se kjeti gocës. Se e dadhe së mund gocën e i. 10 vjeçarja Emanuela, vajza pa nën dhe baba, thotë se për nënën e ka marrë malli, pasi nuk e nje. Ajo e braktisi që kur ishte 7 muajshe, malli i vetëm që ka është humbja e të atit, cili nuk kthehet më. Dëshira e madhe është të vazhdoj shkollën dhe të ketë edhe një shtëpi për të jetuar, si gjithë bashkëmoshatarët e tjerë. Të babit e ndje shumë kurse të mamit jo se më la. Po kush po të rritu të ashtu gjyshe, gjyshe dhe gjyshe? Po. Ta po kujdesen për të? Po. Unë duha që të vazhdoj shkollën, kemi kushtet e mira për shkollë. Bashkia e Cerrikut e ndihmoj pak muaj më parë, duke e rikonstruktuar shtëpinë e vjetër dhe her pasere i ka qëndruar pranë me ndihma ushqimore. Mungesa e kësaj familje të varfër qëndron tek institucionet e tjera shtetërore apo private, gjë për të cilat kjo familje ka shumë nevojë për ndihmë.